për shtegun e Via Dinarikës është vërtet magjepse. Via Dinarika, për menimin tem, sipas eksperiencës time që e kam kalu pjesën më të madhe të jetës në Përbjesh, mendoj që është e dizajnuar në atë formë për një koegzistencë mes njeriut dhe botës së egër shtazore dhe pyjen e përgjithësi. Mali i Dinarikës nis nga Slovenia dhe kalon përmes Bosnjës, Serbisë, Kroacisë, Malit të Zi, Shqipërisë e deri në Kosovë. Në Kosovë, shtegu Via Dinarika Kosovo shtrihet midis Pejës, Deçanit dhe Junikut, në pjesën perëndimore të vendit. Via Dinarika ka një ngjitje konstante, shumë të butë, pa lodhje për të gjitha moshat, që nuk I lodh, domethënë fillon pa nxon për 1500 metra në altësi militare, hip në 2500 dhe gradualisht zbret në një lasitje të 1300. Gjatë 3 viteve të fundit, me projektin Natur Kosovo, janë ndërmarrë hapa për ta kthyer në jetë jo vetëm shtegun, por edhe për të ringjallur rrëfimet që ai bartë. Çka kemi bërë në projektin Natur Kosovos, jemi mundu me bërë lidhjen më natyrale, edhe jemi mundu me bërë shtigjet që fillojnë prej qyteteve, që njerëz ose turistat që vinë në Kosovë, mos me pas nevojë për shkak me përdor transfere, po me fillu ecën prej Pejës, ose prej Deçanit, ose prej Junikut. Janë shtigje të cilat janë përdor ose prej barive, ose prej njerëzve lokal, mirë po çka kemi bërë, na I kemi lidh këto. Përmes projektit Natur Kosovo, shtegu është bërë më I qasshëm, më I sigurt dhe më I qëndrueshëm, I përshtatur sipas standardeve ndërkombëtare të shënjimit. Tashmë, itinerari ka marrë një formë të re, më të zgjuar, më të butë dhe më të ndërgjegjshëm. Tani I përgjigjet nevojave të shtektarëve modern, pa humbur asnjë nga bukuritë e egra që e bën të jashtëzakonshëm. Via Dinarika Kosovo është kthyer në një thirrje për veprim, për të fuqizuar komunitetet lokale si mbrojtës dhe rrëfimtar të maleve të tyre. Via Dinarika Kosova do t'ja shtoj zhvillimin e turizmit jashtëzakonisht kësajane. Gjatë gjitha kohërave ne kemi punuar në shënimin e shtigjeve, mirëmbajtjen e shtigjeve, kemi shërbyer edhe në kërkim shpëtim në situatat të jashtëzakonshme kur ka pas dikush nevojë për neve. Përmes trajnimeve për udhërfyes malor, trajnimeve të ekipeve të kërkim shpëtimit, punëtorëve dhe mbështetjes së bizneseve të vogla, është ndërtuar një rrjet I qëndrueshëm që mban gjallë shtegun. Se cilën pikë, domethënë ka shtëpi të akomodimit, ku ideja është edhe me ndihmu edhe shtegun, po të njëjtën kohë edhe me ndihmu njerëz lokal me qenë përfshim në projekt. Mirësevës, Bitin Lojza. Qësia është qindet në male.
Zakonisht kom qef me fol me njerëz, mas darkë e rrim, bisedojmë. Një vend në Roshkodal, ku si fëmijë, ku ishim prej familjeve, ikshim edhe lujshim në lojza. Shumë vend i bukur, edhe ku vendosa me bo bujtinën, emri parë që më ranë në mend ishte lojza. Që 14 vjetë na presim musafir. Për fillim jemi dalë vetë për veti, për familje tonë, po kur kanë fillu me ardhë, na kanë thona bënë, me ardhë, me bujtë të ju, me mejtë. 2 vite na kemi marë, kone kem po kësaj dhe jë ndalë fëmija vrap, hajdi se po kem qeh me ju me mejtë, edhe kanë marë, janë një mrena. Po 2 vite, asë një leksja kemi marë, asë një parë. Duke bashkëpunuar me shtegun Via Dinarika, shtëpia janë, bytina janë e ka marrë një havë shumë të madhë të turistave, do të vinë e vizitojnë shumë turista, sepse po promovohet anë në banë, kur po vinë ata turista gjithë e cili po i flet fjalët më të bukura për këtë vend, edhe po vinë turista tjerë nëpërmjet atyre që kanë qenë një herë, vinë rregullisht të tjerë. Kemi dëshirë çdo musafir që të vjen të na me dalë ashtu që dim na me prej të mirë. E dyta me qenë nivel ushqimi, me qenë pastërtia, me qenë do të thotë gjithçka çka ata e kërkojnë me qenë nivel. I live in New York City. It's way different than here. This scenery and this natural beauty is so awesome. And staying here for 10 days, and I would definitely recommend all of the people to come and do these hikes in this beautiful scenery. And the stay was so wonderful. The hosts are they treat you as family. They cook for you personally. It's perfect. Për me u zhvillu turizmi malor me një vend, pikë kyçe apo pikë kryesore është me qenë siguria në nivel. Për këtë arsye, duhet mu fuqizu kërkim shpëtimi malor në atë vend, pra me konë si institucion i zhvillum edhe i aftë edhe që ka kapacitet me ju përgjigj nevojave të turistëve apo njerëzve që frekuentojnë bjesht. Kërkim shpëtimi malor tash e sa vite është të i rrit kapacitetet të u zhvillu, të shtu pajisjet, vendin e operimit. Ky është vetëm fillimi i një udhëtimi që ecet me hapa të qetë, por të vendosur, drejt zhvillimit të qëndrueshëm dhe ruajtjes së thesareve natyrore të Kosovës për brezat që vijnë.
gjithmonë dyrë të hapura çdo njeri. Edhe nëse qenemi këto dyrë të hapura. Jo vetëm tonë, po gjithë dhe shtëpizat e gjitha maleve këtu në Kosovë. Via Dinarika është një botë në veti dhe mënej që ata që kam në pas rasin me shkel, dhe më hënë, këtë shteg, mënej që kam në qenë jashtëzakonisht të lumtur. Dhe kanë më kërku që me përsërit prap dhe prap dhe prap.